Kompleksi Amina do tjetë shtëpia që gjithmonë e keni dashur. Kompleksi do tjetë atraktiv. Aty do të ngritë ndërtesa 5 kache, me vetëm 3 banesa në një katë. Fëmijët do të mund t'i dërgoni në qerdhen moderne brenda kompleksit. Me veturën nuk do të keni më problem. Amina ka garantuar nga një parking për se cilën banes. As me gjëratuaja, pasi do të mund t'i vendosni në depon që ju takon Sapo të bleni banesën. Ariani Company. nëse ju jeni të kënaqur, ne jemi të sukceshëm. Kjo emision është prodhim i Gazetës Demos. Mirë mbrama, në misionin dhe mos kemi pasur mësafir njerës për të ndryshme. Përgjësisht të rëfime të gjysme së dy të shikët kaluar. Fokusu ju në përveçtjera shka qenë e vitet të djetë të këndej, kur të razirat politikën Kosovë ishi në vlugun në tyre. Sot dhe kemi një rëfim plot dramacitet të njerit për e atyre që i bjetoj dhune sistematike. Ajo që u beshkas të kemi në studi është e ti si bërgosur politik në vitet të djeta, mbi gjitha një video në në vitet në djet, i cile ishte shenë dhunës dhe represionit cërbë. Me një në studio është një manë Krasnici. Zotë i Krasnici, mirë sërdët. Mirë së Kotë fundit është bërë një historion nga redaksia jonë dhe është gjithu një video e rralë, një video i ku forcat serbe po thuaj se si ushtrojn dhun fizike të të mëshme mbi ju dhe qytetarët shqiptar pikërisht në vitet 90 në ngushtë vitet 90 në kur një delegacion amerikan vizitonte Prishtinën. Kjo video ka çakulluar uh, shumë kohë, pastaj i është rënë në heshtje dhe po rikthehemi edhe një herë dhe pastaj ta komentojmë. Ta ndjekim së bashku. Ani pse i shtrirë në tokë, dhuna nuk pëndalej. Djetra politë sërbë kishin rrethuar një shqiptar të Kosovës, e që gjdo njëri për i tyre kishin vetëm një qëllim, ta godasën me qëfar të mundenin. Sikur për ta të reguar fityrën e vërtet të regjimi sërbë në Kosovë, ata nuk kërsyën asë gjën nga vetja. Me gjithë goditjet e rënda që po përjetante, i ri u shqiptar po mundohet të largohen nga këtetrat e policëve sërbë, por kjo është e pamundur. Shumë kush do të mendonte që protagonisti i kësaj video ka pasur një përfundim tragjik. Por për herë të parë është mësuar identiteti i tij. Atëherë zoti Krasniqi e pam këtë video, një video e tmerrshme që rallë janë këto video të rallë të cilat vërtet na kthejnë në kujtesë për mos më harru tragjedinë e popullit shqiptar të cilat e kemi përjetuar dhe nuk ka besuar kush në rëfimit të më kur është parë kjo vide që ju keni shpetuar. Si ka ndodhë, kur ka ndodhë, ku ndodhë i saksisht. Edhe njëra falim derit për <coughs> respektin, kjo në gjarje, kjo histori, ka ndodhë saksisht me 29 gusht 1990, kërë përgatit të ardhja e Robert Dolit me 10 kongresmen Amerikanë. Unë e në atë kohë në Kosova Trans, trafikën urban, si vozitës si e autobusave, pikrështë 2-3 vjetë para kësaj videos, isha punësu atë të dhe njëkosishtë vazhdoj me punën edhe vazhdoj prap me ato aktivitetet e mija, si ishi burgoso politik, po gjithë mund pak në njëhje, jo për të, për të duke dalë, si kur për, për të dalë para opinionit, po si në njëhje. Dhe gjumë se do të vjenë Robert Dolli me dhe kongresmen, edhe bisedu me një grupë shokë që punonim aty në fiem ku puna jaune, me gjithë se kishtë një vitë të gjysë, më duke dy që isha zjedhë dhe kretarë i sindikatit për avarë të trafikut urban, edhe isha përfasu si trafikut trafiqe në sindikatin për avarë ku ishte atasë kuha ishte Harla Gorani, kretarë i sindikatit, edhe mërëm për si për që ne të ndimojmë një pjesë të organizimi të ardhës e obërdullit, për të bashku njërës për t'ja bu sa ma festive ardhën e tinaj. Ne fillum me njofë, me që ishim në për rrugën, në për njëshim njërës fillum me informu njërës, prum njërës, të dhe së funi mërëm vendim që ishte, ishin 4-5 shokë, që në shumë duhet të t'ja përmenë amnin, e, ishte e, në atë kohës sa hitë mushica po në antës si kondukter, Regjep Zeciri dhe aj, Tefik Latifi, Regjep Basholli, mos të hinë ha kanë cenë edhe disa shok tjerë që ulem edhe bisedojmë qa do bojmë këtë ditë. Se cilë e ka një pjesë për gjësisë për i tyne, unë thashë do marrë autobusin, me që ishë edhe kuha e orari i një tur, një të punës, atje ja shko, shkoshim për fushë Kosovë, thash dë njësi prej Gjamis Lapit me orën autobus. Dikun murë punëtor, dikun fillun, por kur zbret Robert Dolli në aeroport në Prishtinë, ishte e, pritje shumë alashtore që u bo Robert Dollit, prej shkolla bujësore, shkolla ekonomike, bujësore, kushtë edhe derin Prishtin ka të dy onë ka qenë me Shqiptarë, me flamoj shqiptar, Amerikanë, me flamoj Amerikan, Shqiptarë të së kohë të e pritë, po me që sërbët jenë shumë dinakë, si që dhjetë gjithmonë, e marrin delegacionin, nuk e, e bin derit e ura obilicit, ku këthejt e qojnë në drejtim të obilicit për mes dragodonit atëheshëm edhe bin para Hotel Grandit. Unë veç shkoj të gjami alopit, filloj, fillun të razirat, fillun nga të smimet të furtave të serbe, gjunin të më lëtë sjelës, ndjeknin, u bërë shumë dramatike. Më të thonë drejten pëthuj si luft. Unë hy me autobus rrugës, në turmës, edhe filloj me marë njerëzit që ishin të Do të thonë, uh, qëndrës Nga gjami e lopi. Nga gjami, Alopi, gjami Alopi, duke orkë në i ka grani. Duke orkë në grani. Dhe e komplet përveç qytetarëve të shumë të kishtë dhe forësat më dha policore. Forësat si më dha policore duke u shty, duke gjyët lutë sjelës, duke i largu njerëzit. Deri ofër grandit nuk e kanë ditë si këmë një qëllim. Se kan, nuk e kanë pa kërëm këthy të grandit, ku vjen grandit dhe këthej të tre sheshia të aty u bu kështë qenë problem, kishtë qenë kauze malë, tëm, flak, shtyshin demonstrat, demonstrusit, shohun e njekin dy vetë, dhe njonin safrë. E dhe ta mund si këthena, ta jo këthes aty me autobus, të dera tret noli dhe hapi dera në autobusit. Kush i ndishtë? I ndishtë në policia sërbe. Dy vetë? Dy vetë. Me, me që i këshin da përvestirëve, ata dy vetë që i këshin marrë një qosh rrugve, se ku ju ka aty në nësvi, ma vonë mora vesh, kemi marë vesh ma vonë, se njonin nga ta kishtë qenë një armatosë, ty në dy djeve. Me sa di unë një prej ty në ko emrin Fadil, është i Bareljeves. Aj du të këtë qenë armatosë. Po pa di temë se që ka ndohë, unë e për shpetim ty në, edhe e hapi derën e tretë, ata dy hynë mrena dhe një policë hynë të dera tretë përvarë me hynë mrena, ta kërbacat që i kanë pas lidhën në ndorë, unë mbylla derën ati me të ndurët në ndërë tretë. Policit? Policit, po. Edhe vazhdojnë rrugën ka spitali. Më nëjmë ish, jem ish me vazhdu dherë i ka spitali, dikun ka ulpiona, ku të gjoj që është ma hapt, minal autobusin mi hapt dyrët, më thonë ikë një kush ka të munë. Qëfar ndodhe me policin? Policin e nga shashak, me taj ndërë, me dy duhet me Dhe armatosun. i armatosur? I armatosur, i rahel me qizmet automatiku i me në tokë, të ngrej shakë. Unë vidaj të të rasheshirat, kur vidaj të rruga kryzimi që shkon për fushë Kosovë, menza studem dhe spital, aty një auto Po flasin të kë uh, ullë kryqi ku gjendet sot katedralja? Aty, gjimnaze gjevde do dhe ka qenë për parë. Po? Aty. Edhe me që e pashë se rruga nuk kalohet më shku ka spitali, ju më këthy për rrugë drejtim fush Kosovës. Ta manë se amë këthy aty, duhet këtë qenë edhe 100-200 metra një autoblin tjetre, më në autoblin tjetër e këthy me pikërsh në rrugë. Edhe në drejtim që hëndë të në Prishtinë, edhe në drejtim që shkonë të për fush Kosovë. Edhe aty e pashë se nuk, nuk ka mundë si kalimi. E kom frenu autobusën, i kom qelë, dyot i kom piskat, i kush katë mundët. Kam desht me dal në derën e shmajt, nuk aty të derën e vazitësit, nuk, nuk më dha mundësia, se ishë një këshar një policë me automatik. E hopa derën e parë, në par, derët parë, erdhen dy policë, njënë në rëzova, se isha manë e altë, une rëzova rrava mi gjyksëtinaj, dhe në borën gjithë dhe doda. Për pak, kështu ikë. Po, të qohëshim bjen dikush mrapa, me një sigurisht me me kërbaq, më atër si e quishim palic, e aty pak e më ranë guj, edhe dhe një ranë komë dhe më zonë, më, më kapën të aty. Pastaj, ndodhi kjo... Pastaj, vinë gjithë policët aty. E mojë me anë mirë, nuk arroj kur, kur, një unë i vjenë drejtë, dy, tre, katër ma shpinë, një unë i vjenë drejtë edhe më bjenë në kohë këtu me kërbaqë dhe të imbuhet, më dukë që para përëndoj dili. Po shihesh aty në video që po, i rizuar një... një gjoj, njër... Po binë gjoj, nuk muj mu i mu qunë koma, ato nuk arroj kur, me nëma që ka paru para i dili, gjithë shka për mua. Edhe filloj mu qunë koma, atër fillojnë torturat, si që dhe shihet në video, në një moment, vinë veti, shtërngona pak dhe provojme ikë. Shihesh një moment aty kur ngrihesh prapë në këmbë. Po, provoj pra, me po kur dal të qoshi i një blindë tjetër, një e, kamion ushtarak policor që ka qenë aty, pic gavera si Aty takoj një grup tjetër. Policësh. Policësh, edhe bi prapë në dorë tyne. Do të thon përveç e, kësaj video që, këty, që e pam, këtyre numrit të madh policësh që po thuj se godit një njërë uh, të pamë shishme në biju, ta është rrat ju dhe një grup tjetër? Rrat në qështë jam jone dhe një grup tjetër. Edhe aty, nuk ishë mundësi mun me ikmo, rrat është ndurë ty dhe, marën aty të nuk ndërpreja dërpreja të tërtura, asë njëherë, se cili, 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 cili shfry ke u rejtin ndaj shqiptarëve në trupin tema të. Se cili që e për mundësia, s'kish kontrolë për shumë ku më si dë nëma se do të desë <coughs> në duke t'yne. Së kishtë që, se ishë, ishë Edhe kërë marrin, në kapen ashtu si tila, në futin në një kamion, në një kamion aty pizgave atyne, dheri sa këta tash se një kësisht edhe unë të rrosha, gjushin edhe demonstru së kratë tjerë, policia tjetër atje, më nëshë se jemi edhe s'lufte edhe aty mlojnë me prit në atë në Pizgaver, edhe vinë rranë se cili të i sielë mu më rrana. Bile sirë shinë se trupin e shtisha për, për proba, anaj me gjithës edhe ishtë topi trunis nisha dhe i mu, shpeshe mikë keve dia, po ka një hekun nisha, i nisha komandus të ty në në tokivoki të ju thonë, sot i du një qënë, një qënë edhe shashi në ty në Sërbishtë, ku shishaj nuk e di. Për gjithja ty në eshe, kemi njën, se të ishin ofër në, nuk ishi izolum kamion, veç me atë të sëradim, së ke kemi njën të madhë, sot edhe këta, sot mytët që të shtasht në rrugë. Edhe shashi ka e Sërbishtë atë, komandu, si kush e ato, sigurisht ne e provori ti. Ta shishem brenda stacionit politikë? Brenda dhe, jo, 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 në kamion, ishim pa, te u borit gjithë dhe pizgaver. dhe me pizgaver, po unë dhe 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 Po kur i thëke, qitë të në rrugë myte, myte le në rrugë, thëke në mëra me qesim, e gjujme një kanalë. Edhe kësi duke tja refuzoj ati, nuk di se qka bo, aty unë nuk u qita në rrugë, nuk u myta. Prej ty në veç përfundon ajo histori, hynë nja 5-6 politës në pizga verë me mu, në byllin aty edhe rrugës. Të meri ata silqin pizga gjithë rrugën, se më këthejnë prapa ty ka tre sheshirat. A kishte e tjirë në pizga shqiptar? shqiptarë? Ja, vetëm jo. Vetë ja, vetëm vetë jo ja, vetë në pizga verë. Edhe një pëllet së prej ty në tha jam Macedon, të nuk arroj kur, e mori thikën edhe ma shtjen guj. Kështu të trup, edhe shtyke thike. Kumë ta qitë maskreje, nuk e me lonë shqiptarë thikën kumë, Macedoni. Thikën Macedoni, jam nuk e di shka ishte. Shkisha qa baj tjetër, edhe në afrum këtu të nautë dyshe që thëshim në stacioni policorë, edhe më shtyjnë mrena. Kur i mrena, herë në gjuj, herë në kumës, isha i shkatru. Gjaku shkoj ke në kokë të për përgoje. Edhe shpesh herë hupëshave dijen. Isha lodhë shumë. Edhe më qumë dikun duket katë dytë me mojnë pyqe. Se arroj më, më lidhën për një e, radiatorët. Do me thonë ashtu me gjak derdhe i lëndu? Ashtu ish me gjak dhe isha met atë, jo që mu isha me ik dikujune. Si shë së bëjke pytja të me ik, se s'kisha fuqimo. Pa ashtu të më për një radiator Në fund koridorit. Edhe më lenë. Një sërbë kam dhe gjumë asë se pas ka pas qelë dikun autoshkollë të fushkosohë, se di emnin e ti, ka qenë shumë i të mërshëm, brutal ka qenë edhe atë natë në time me mu vetëm. E ke krejtë sa ishë, se ishte një rome në fund koridorit, gru e vjetër, që sigurisht mi gjardajta, tu i të, pastrua. Edhe thirë sërbisht, i thirë edhe i bërtet shumë të madhe, hade urinoj, këti në në kryje. Edhe, Ashtë të të mërshme ishë, ajo sa thashë, edhe kjo për më dohe që që këmë jetu më. Sepse ju kini pas në pas një përvoj jërë zakon shpet të në përburgje, nga vitet të dhe. Ishte burgosja a funët që kishë ndollë, e kishë adhe në krye se mund të aspegoj me dhe ma vonë se pa tjetër do të rikëthejmë. Ato tjera. edhe thash, për ndohë dhe kjo, ala shtu kështus isha buz vdekjes. Edhe vjena jo, Romja, afroat, edhe ma to që ka qenë ma to, kullet ato dimit që u thoshim të një për para, provon, mu zhvesh edhe, mu edhe. edhe se dhja zvetë si kam bërtit. Pss. Hupa gjithë shka, ajo nga frika, u shty, edhe a pa se a vetë nuk, e pa se nuk do të ndodhë jo, ajo, sepse ajo u nojke, unë bërtit qa, edhe ajo u lagu, u lagu në qashtë në tonë, dhe pa po që nuk mund me kryja ta, këtë mund më shtini me anën pytje. Kër i kam shpetu sajna, mu ka dokë që i kam prekë që, majtë e qëllitës. Ndodhë që ka ndodhë, po që vdes, bile kjo nuk ndodhë. Nuk ju ta kërkush ndim, Asë herë, si plagosu, si lëndu mjerë zakonë. As njëherë. A pat uh, të burgosur tjerë ose të arrestuar tjerë që i pa aty për, për shqiptarëve? Po, është shumë interesant. Me bin në zyre marrin pyetje dy serbë, edhe ne isha agent shqiptar me emë Gjerardin Beqiri. I babajt losë. Ashtë i nishte, ishte i njoftu për mu, se kishara në vitët të të, të të dy ndurë tinaj. Po e pasha po, të. Kur e pasha aty u frigova shumë, se thash, po të regoj këj që jam i pëdënu politik, unë e sonë të zdalë më për këtë ujtë. Ata dy sërbë, unë isha i në gjak, i laumë, herën vitë e vedia, herë, edhe pëtën Gjeladin Beqyën, tha, a e njefë këta. Ja lecoj e emnin, bje emnin, vitin e lindje e sërbi Gjeladinit. Gjeladinit tha nuk e nja, asë këm pa kur. Në kësharapër mes durve tinaj. Në fakt, Gjeradini uh, ju ka njofë ju ma herët. Pa tjetër, pa tjetër, se si këshin kryetime me mu, mbi 6 muje kusur në pej, në vitë të, të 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 tre. Po, në moment, më një me imërë që aje ka dit, po e ka pasat më mësi më shpetu dhe më shpetaj. Ajo që shkrum të eh, raportin tonë aty, ishte një sebe, fliste serbisht me ta, dhe ajo qante vazhdimishtë. Edhe qënë të se mu më shkojnë të gjakë shumë. Edhe e dinde se si po vdes aty. E di që u thotë këtyne mërë një qënë në spitalet që rohët në herë, mështë ju vdes në dohë. Gjeladini në sistër me, me gjdo kusht, u thot atyne ta shkojnë të vetim gazdën. Kështu u thot asërbisht. Kemi prit një 3-4 minuta, o këthujnë mas 3-4 minuta, mas 3-4 minuta, o Edhe Gjelladini i thot këti tjetër që prit ke përmjallon për gjezin i tha sërbisht, nuk du më fërë, tha lidhe kalin ku të thot zëtënia, sërbisht, i tha dhe atina. Atër e mura vesh se këta insistun me më qurë në spital, po dikur që ka thonë nuk ka më shku në spital, rritë vdesë atë. Edhe marin, as vetë nuk e di që ka është full atë, Zdi ashtë që au diskutu, zdi që ka raporti u shkru, asë në gjo nuk e di. E di që thëja për që moment, nuk di, nuk kam faj, nuk di, nuk kam faj, për veti. Edhe pasi për fundan ajo, më pytje, marë në më qojnë me në qëliat. Isha vetu. Nuk e di sa kohë shkoj e kam për një zëtni, në burë gjatë, veshëm të esha katë, më shumë zëtëni. Edhe nuk falja me to, se isha aqit dushim së tash kam prunu një agent tynë, edhe me gjithë se frigo është aqysh nga veprimet e maheshme, disha se si funksionojnë agentura, si pytet si, edhe nuk falja shafara me to. Mas ditë e vonë, këthehet dili, edhe i bjenë në to, kështë qenë një plak e madhe, hekurit e shpume, edhe binë do, rezë e dilit. E dhaj e në trup të emin, kitë pjesën këtu që ish oj, ish dal. E dhe më thotë mu o të djallë, ty të pas ka ndalë të zortë. Thash, jo më zortë së ka ndalë, nuk jam keqënë. Që e zortë së kam? Tha o të ka ndalë zortë, thë qëri për mra, pa dhe ma kapi dorën ma qitë mi. Dhe kërë e pashë, në me ish fri sa kja gotë. Pak u u frigova, thash, atër fillova me komuniku shkurt. Ashtë kjo, kjo foto që në lusë rëzgjind në në shëqëroj përgjështë apo flasim kjo foto që shihit ku jeni eshtë në... Pikë kjo foto, aty ku janë plagët, aty ishtë ajë. Do të thonë, kjo fotografi është bërë shumë ma vonë? Shumë po ma zvonë, n... jo, jo, shumë ma vonë burgut. Se po të shbo në kohë në burgut, ose ditë e para mas burgut, atës ki pas që ashe isha në trupi këjtë, ishë zi. Po shumë kohë, po pikrisht aty kanë me të gjurëm të plagës, pikrisht aty. Edhe i edhe kec ati zotënisë si që shme mund. Edhe e ishte shqiptarë? <laughs> shqiptarë. Të farë bëndë e ty në të kohë? E pës si që është, tha marëm ismajli. Shë marëm ismajli, që lypë të zëtë një këtu me mua? Për me qenë me mu, duhet me qenë edhe ti gjakosë. Si shëmë gjakosë unë? Nuk tha gjonë, ra një heshtje. E pësë dhe njerë, që ka përnam të jëzët një, që ti e anë kravatë, e unë i gjakosën, nuk shkonë një këtu, Tha, unë jam drejtor i bankosit Kosovës. Më thotë mu. Me gjysë besimi, pranovat, po ishë prapë dyshimi të unë. Tha, shë zërni, që lypë t'i këtu. Tha, bile e pyta, kështu sa rëj kur tekstualisht, Më dhëmë shënë parët e televizionit Prishtinë se i kanë pas mletë dhe kënë një 3 milion, 6 milion. E kënë pa pyta të i pra të parët e televizionit. I thash, po përët a i kanë morë, a i kanë shtinë thesë, sa porët i kanë morë moti, goja tim ka thonë 3 milion i kemi me një bank në kninë. Në kninë. Ajë, thotë, 3 milion marka në të ku, tjera thaj i kanë morë, që kanë morë po tha thonë, është deshtë me në nëshkryu, tha objektin, tha me morë për si, masat masa të dhonshme. Dhe thonë, jemi uh, në një situatë kur ju këni qeni për gjakun, ju këni qeni gjenit keqe e shëndetsore, i lëndum, dhe më thonë, dhe i plagosun dhe i dërmum. Sa uh, ju mbajtën uh, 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 dhe a ju denun kësaj i radhe? Këtu të ashtë nëse në, yep. në lejon mundësia koha, yep. këtu i thash ati marëm i smalit, thash që ti e shko, thash mëse i kanë marë lekë, parët Këti për me nëshkru, nëshkru në nëshkrua, në shkruum të shpet, edhe problemi të është i vogël, problemi e është pak ma gjatë. Edhe kemë dhe prej atër. Nuk është vënu shumë, masë e kemë përfëndu bisedën, me që nuk e në shku 15 minuta, është dalë për atyt, nuk e kumë po mu. Kur mu? Atë natë fjet, kemi fjet i vetëm aty, të nesit i kishin pas në gjatë, asaj dite që ka ndohë pritja e një stëdnon që u shvillu me mu, i këshim për në zonë edhe 30, e 7 vetë tjerë. Edhe na fusin nesit me një pëdrum. Ishtë i shtrum plaka, ishtë ish, bajak i madhë pëdrumi. Edhe na rashtuin gjithve me ftyrë ka muri. I herë në këthejnë, një herë në këthejnë me ftyrë ka muri. Në kratë majtë timin, e kishë anë një me mjekër, vjen kesë edhe sëtë, shalë ashtë gjallë, sa shë si ki emnin, tha, që profesor i fakultetit. Ke fjallën për profesorin e arkitekturës? Bravo arkitekturës i kërshetit. Dërvish? Dërvish që rejti. Falem dhe e të përndi. Sa shë si qur, që, shë ta në dërvish që reti ish komunikojshim të vogël deri sa so, ata merreshin vesh ku shkojmë me na sulmu neve. Thash dëgjoj me çun kisha përvojë buzëve, i thon këti na nëse të pyesin mos tregoj që je asu thu jam konobar. Ka, ka marrë. Edhe na la me çaj. Në çosht tjetër ish një djalë shumë i ri që ma ma vreti syni. Aty filloi gjahun neve i pare që më ranë mu, në fokus isha, isha unë për i policisë aty. Po unë kështë e përshkon me ofru me pyt atë dërvishin, mu më ra pa më pyt kur gjo dhe rashën të tokë. Tjetër e pyt dërvishin, që apo në në të në profesore arkitekturës, a i në qofë së është gjallë e din edhe unë e di sa është tërturu aty bashkë me muaj. Gjallë është? është tërturu. Në një mënyrë, thashtë po drejtë që e martë e mësova, i tregova që thujem kamarher, po vazhdoj tërtura. Qa më dhim, mas shumë ti më dhim të e djali 12 vjeqar. Ishi rritu një djali. Si, si djali? një djali këshin zonë dhe atë, djali në këshin zonë bashkë me neve, dikun në për qëtet, si duket kretë si shti pa fajshëm. A i vjenë musafer prej Gjilani, vjenë musafer prej Amerike në Gjilani, edhe më nënë të mjë thonë gjithë Shqipe shumë dobë, sërbe që jetoj në Amerikë, jam Amerikan. Shqiptar Amerikan. Shqiptar Amerikan. Nuk din të sërbisht, edhe Shqipt së më dhe me full, veç anglisht. Më të shumë, djali është i gjatë me trupë, shumë a gjatë, së 12 dhe dhe vjeqarë, s'kishë më, u thoi kështë i komë dhe dhe vjetë. Kanë rea djali, e kanë të rëtërua djali që ne më ka dhinë krahë me trupin të emë. shishin që ishte fëmi 12 vjeqë. I thoshën ti nuk i kidu në bjetë, e ësha me Ameriken, tash të tregojmë ty Ameriken, tash ju tregojmë ju jo kush është Amerika, prit një ndim për Amerike, beso e harrova torturën teme së më të taj Atë Aq fuqi djallën nuk gjertë e zonë, 12 vjeqarë, tregojke s'di s'arë që 12 vjeqarë. Në kanë torturu të të dhe i rrimë mas dite. Dikun duhet këtë qenë dhe kanë kasapona. Kujtojt që ka qenë edhe në ish policë e jupë rënjeva. Në cilësit të arrestumit? të arrestumit ka qenaj. Edhe ajë është të, të, të shumë. Dëmonë nga neve është të rëturu dërvesh qëreti, e jupi, unë ashtu kështu diskutohet mu, edhe ajë djolli edhe këta tjerë të janë, po këta ishin po thuj se gjithë ishin dëshmitarë që ishin kalimtarë që këshin zonë jashtë. Të farë ndodhi me 12 uh, vjeqarin? Tani, na i caktojnë se cilin policë ka dy policë dëshmitarë se ku na kanë zonë neve në rrugë. Pa qenë hi vërtet, që vërtetë, që kur na qesin gjyqë, dy me dëshmuën. Në marën mas 3 ditë na qesin gjykatën komunalën Prishtinë gjyqë. Tu ka qenë lakrishte, është ka të i parë ka qenë aty. A i djoli, ata i ka nda të cili gjyqtarë, kush, kush bjenë, a di djoli t'i karate një gjyqtarë e bëshnjake. Gjithmonë e kom për cilë me dhimbje shumë të malë a djoli. Edhe ato a dënojnë dy mujë. 12 vjeqari? 12 vjeqari dënojnë dy mujë. Dhe aty ku u mente vendimi si e dënu, hipë të mërshin e të futëshin qinen... e në në kërë ty në dhe drejt. Ato e kam nëjtë të e qonë qo për, për Smerkovnica. Ka qenë burgu i Smerkovnica, e di që kanë, e kanë... Burgu famkeq që ka qenë edhe gjatë vite të dhjetë në dhjetë. Ati e kanë qua është... Masa nëj ka qenë historisë e ledzova mas shumë kohë që ambasadori Amer Amerikanë Zimmerman e nëzirë vetë atë dhjalin prej aty të dhe qonë për Amerikë. Kjo ka qenë historisë ati dhjalin. Mum caktojnë, të Rasisht caktohëm të një gjykatës me emen faj e kohëgjaj. I luga jetë po dujes. Tashne, si cilin t'akuzu në leshin të dera e si cilin gjykatës. Aty ka pas edhe gazetarët hui. Moj mirë menë dugët që kanë qenë gazetarë francesë, ofrohet një gazetarë me një gazetarë me bërë fotografi, mu edhe me marë dy tre fjallët për e merë, i ka ra shkele në dur e në aparat, përpjet pjetë të avant spira e ka bu dhe i ka ra ka qitë për tokat gazetarë, një politë. E ti që si do të bëhet ka saponë edhe në gjyqë. Hinë politë para meje, që ka dhjën që fletaj, kur hyune, tha, fajkogja tha, si që është jepë shenimet e mija, Qëka pëse tha jeti këtu, thash, nuk dojmë me diskutu, a je shqiptarë? Tha shqiptarëja, thash, denam të lutëm, e letë në qojnë në burg, thash, se po i qojnë, po i njësi po i qojnë fil në burg, në të pëshëdhej më stadin që jam i burgosën politikë për para së shpjetin më nëzorën. Mytën, thanë musha me të lëshu, tha o burë, thash, se për me të dënu është kolaj, thash, si kur me më lëshu, ndokët nëse më dënu në më qojnë, në, në, burg. në më këthefshin edhe e mëna u në shkoba. Smetë më. Më ka qitë për jashtë. Edhe një herë më mërë policin, kur hiu në mrena, tha po e thirim policin si dëshmitar. E le zonat gjajak këtë akuzën që bëhet për mu, shkisht boj me kur gjonë aty o por. Kishin shkru se kom pas parola Rnoft, Kratësia. Qitë në në autobus. Rnoft, franit të zmoni rënoft Kosova Republik, Kosova, Kosova bashk me Kroacin, ku këshin lidhë aty, unë në sdia zvet. Uh, të farë ndodhi, ju denun, apo u lirut? Jo, aty fa e ko gjam liran, për i burgo të lirë. Edhe dal me vendim për aty, nuk do së pjegojmë se shkon gjatë ajo puna s'ka ka këndohë me policin aty, edhe dal për aty, kërë shkallë me vendim se jam lirua. S'ka ka ndodhi me plak tua pasi dolet, e shkut, au shyrut, a u shërut, a... Plak të mi atë natë, ka, me që banoja në, në Korez, Isuf Krasnici, kushëri, imi është kujdes dhe i rethit më nxhesi për mu. Prej aty, vjenë rëgje basholli, merë edhe më qonë për ustern, kështë një dhonër dë vetin mjek, edhe aty dy avë të para i kom jam rehabilituar për mes atinaj. Mësa nëj nëj ka vazhdu jetë a prapë. Thuhu që ju edhe pasin i këthy, dhe më thërë në fshatin keni pas po shumë plagë dhe keni qenë përthuj po se kretë. Kërë këthena në, në fshat aty, si zakonisht me që kemi folë gjithmonë me medicinën, me që i përdoshin fshatarët në atë kohë, kemi prej një dashë dhe në shtinë dy ditë në lëkurë dashit. Dy ditë këtë në lëkurë? Dy ditë këtë nëj, po. Dhe ju i ndimoj? sigurisht ndimoj se filloha me marë vetën edhe... Zotë i Krasni kjo, të uh, themi uh, edhe nga videojnë qizimi dhe kërëfim për që në folëm uh, dhe rënja i ujë dhe më thonë dhe rëstimi i ujë po se si ishtë ishte për jarëstimet fundit. Të themë tash në retrospektivë sepse natyra misionit është uh, të tilë. Ju kërë qenë vërbintar vite të djeta, Ju i një burgosë të si. vitet të dhjeta. Keni fillu dikon dhe në aktivitetin ju në moshën 17 vjeqare. Si ratë në dhe për qarësujë ratë në burg në vitet të dhjeta, kush ishte grupi juaj? Neve ishim pjesë e grupit të, të tem qekot, ma mui loshit edhe në svet duka duke a gjinë këllëmendi. Ma muja, ma mui loshit, e, E tem që në ku një stret lipa, duka gjenë këllë mendi, bin dikun 8 të para neve në burg. Në pej, në gjykatën e pej. Po dhe ata, ata që tre, kanë qenë djeni për mu që e mantare, se na funë në fun, sistemin e tre, që i të zëngjerojë funksionojshim në atë ku, që të tre të kanë ditë që jam pjesë në zëngjirë të e tem që e Që të tre ndërpresin, ndërpresin aty, e, grupin tonë, ata vazhdojnë me dënimin e vetë, ne vazhdojnë aktivitetin tonë, organizimit e demonstratave të katër prillit pe gjimnazit një mëjtë maja atë tani bedri për jonin, po ata ndërprejnë, ne mesim edhe 12 vetë, edhe vazhdojmë aktivitetin tonë aty. Pa të më fatë, në randë gjurëm, ishte viti 4 katër gjimnaz, edhe marrin mu zakonisht për ashtona për gjimnazet, marrin në pytje, dikun tri a vdit torturohen a vazhdimisht. Me që isha i vetëm... 17 vjeqar. Me që isha i vetëm, nuk, nuk bin, nuk bin gjuhem që jam pjesë e një grupit për shambl, treshe, të përshamull treshe e të mqeku të mamulloshi të bestat lips. Edhe vazhdoj, ndërpritet, i këthejmë prapë gjimnazit, se nuk gjojnë gjoja, e kry gjimnazin edhe vazhdoj në qojnë në shërbje mështarak. Kur shkojmë shëpër mështarak, neve gjithmoni kemi marë dosje tona me veti, kemi qua atje, dhe zgudzoj shëmi hap rrugës. Mera shkurt në shërbim mështarak, organizohet një komplot kunder meja që asë herës ka pas gjomët vërtet, vjedhet një arme, gjoja se kumë vjedhune. Punë se kumë asë që kumë pas menë, jam rrujt gjithmonë, se i përndjekun isha në sy, edhe gjithmonë rrujt, si thujnë, plestonë me fenerë ditën nga mecë aty këtë takoj avdi Krasnicin, mi Rashanin, ata ishin dukuj marrë në pytje. Edhe më thot avdi Krasnicin, thot kushëri, thot nuk shkon lera thot e jam të burgos. Lagom, mos më tako mo. Në cilën bëndi shërbim? Në Sarajevo. Në Sarajevo. Sarajev. Edhe mi lajnë ishte një, një, një njënjër shumë i zoti, edhe ato e këshin rranë gjurëm. Nuk e di për mi avdi Krasnicin dënohet me partinë Abdullah Prapashtit, që ashtë vite, mësë omajnë. Ato e marin burg për i burg të Sarajeva se qojnë për Prishtin, Avdin. Te unë e vazhdoj, Burgosja vazhdoj... Sërish dhe më Burgosja pa, pa ndodhe i 17 vjeqë në pej. Pa, Burgosja dy të ishë në shërbimin në shtarak. Gati gjithë shërbimin në shtarak ka shku në përgjyqe në përhetime. Pa e bo asë një faj, gjithë mund të jurujtë, ata kurdisë fatet që nuk gjëtën shqiptarë me dalë në anën e tyne, me pranu se do të isha i dënumë. Si, si arritët të shpetën shtesh nga burgosja e dytë nga shërbimi ushtarak, se përse e gjukata ushtarak është në pytje. Ashtu ka qenë... Pasaj në atë ko kanë improvizu, kanë në skenu uh, pa zakantën. Gjithë shka ishën të në skenume. Recep Gjeladini i Frejzajt nuk arroj kur, ishë në shumë djali ishë gjudist. Ata aprovojnë me marë me shtinë ndorë, me pranu që unë gjojnë kam kom vjedhe armen, ja kam dhonë në gjepit, re gjepit e ka qitë për të telau, që ku kryet dhe me marun më arme vra njerëz në Kosovë. Kjo ishte akuza. Kur në hudhen për a gjyqit, nuk arroj kur re gjepit këthejt ka fotografia atitës, edhe i thotë sërbisht me lejo të thamë të vërtetë. Ish plot oficer u shtarak, për që dënimin. Edhe kësë i tha, kur njët nuk ka dhonë një mën krasnicit diska, kur një mën krasnicit asë që ka folë me mua, asë që ku në pa diska të mërtet, nuk ka kur gjohë këtu që në të në thonë. Ata të e kanë gjujtë atë rëgjepin dy oficer me shpuzore, shpuzore të cigare o kastë mëlaj atë qelqit. Që u është situat ju? Edhe aj, une, une kërë ndigjova ato, me ta pa, pa, pa fjallë, thash, qka ka folet, thashtu, Se kur e pas që hyni, thash më sosh dëshmitar në dam temin, pa e dulë në favor temin. Qëfar ndodhi, a u liruat pas me kohën nga shërbimi u shtarak? Ja, ja. Kisha u liruat nga unë shërbimi të u shtarak tri dit, masi. N po nuk mi lejojnë teshat civile me armë tesha në Kosovë arsytimi arsy ty nëse ty nuk të ka qu familja jo tesha, familja jote nuk të lem të mrena. Ishe arsya e, e, e ushtarakve. Dë thonë ata këshin marrë informacione që kanë të bëjmë me një burgosën politikë. Gjithë shka ishte. Gjatë hetimeve këtu në pej, del se duhet këtë shkua një ishë jetu në Sarajevë. Si pas asaj, flasim apu. Edhe At, tri dit ma shtyn dalen nga shëbim më shtërak. Ka qen relacioni Sarajevo, prishtin në katër më nëmë autobusit direkt. Në vinë me bilet në dorë, në për cilën dhejt e stacioni në autobusat. Për Prishtin? Për Prishtin. Kisha një dosë dëshimit, dos isha mërzit shumë, isha lodh shumë, se thash duhet tjetë kjo prova fundit që duhet më, më mbra rruksë. Friga ime, në peron ishte Ivangrad Prevozi, Afër edhe Prishtinë. Më kështë ndonë bileten, të dytë u njështë që në autobusat në ora 4, me që e njësha Ivangradin, ishte Afër Pejes, thash dhëtë shkoj për Ivangrad. Nuk jëmë hi në autobus të Prishtinë, s'këm hi ka dera pari këm dalë tje, këm pyjtë sërbishtë, thash është prej Ivangrad po, thash është a bënë marrë me ju, Ska në porë, ato s'ka në gujtë me pasë. Ju ishi me uniform? Në uniform është arake, në uniformë tre. Far të farë ndodhë, janë ndodhë një sa i shpetuat? <laughs> Vim të kryqë i Bjellopojës, ushtarë, policë, këshin blokuat kryqi, kër i pasë me ndodhë, që ka dalë për mu. Po, dy ditë më parë këshë ndodhë një vrasë, një ushtarë shqiptarë, e merë një taksistë, me, e vjedhë dhe armën, e merë, me dalë me qitë shqipni dikun, e paska pas pas vrahë për fatat taksistin edhe kanë lypa ta, po thjesht legjitimun e panë kur më pësën mu, tha, kush jeti, qa jeti, thëmë kështu, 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 thë pëse ti në tesha, pëse në tesha qërbimit u shtarak jelë shumë, se ma dha zotë nuk di tha shohën, nuk kom familje. Jetoj, thash, roktar dyrëve të huja, kush s'ka më në promuma. I shumë keqë, sinë qëreshtë i keqë dule e pyti shumë, shumë, na, si më të lypë, ta, u vërtëtu se i pyti edhe ata vëzicin, për i ka të arë, tha, këta ke marë në Sarajevë. Me gjithat ju u arsitut dhe arritet në, në pej. Ndalim të burgosja të rejtë. Kur ndodhi burgosja të rejtë? Burgosja të rejtë ndodhë një mujtë ditë pas shërbimit të shtarak, fix një mujtë ditë me dhejtë të tolë bitë një me në qëndë të të Ku ishit ju? Svitet për një rëthim, të shtepisuaj? Pra, pa, sigurisht. Une isha në vranac, fshati rëthohet me, me forca policore, kishte edhe forca të ushtris, vinë e rëthohin fshatin, e rëthohin edhe shpinë, para mendjesit. Thjesht, për mos me zgjatë shumë, marrin këtë një sitin policorë që me veti, ka qenë një komandant, atje një shef nduket, Avdi Boqani e ka po semnin, Avdi Boqani e thërnim ne, edhe fillon kontroli, në shpin tonë. Kur fillon kontroli, ne në odë burave, ish bëgjysh në odën e vogël, po keshim në tepi, si thonë në vilën, ishte shkru me në shumë vena Kosovë Republikë. Në tepi. Këta kërkonin, shkatronin fotografi, shkatronin gjithë shka për me gjithë materiale, Ky komandant i Avdi Boqani, me dy kom në, pjesën ku ishte shkru me Kosova Republik, nuk levestim. Shumë interesant, më kishë rëndësy. Për që farë? Jam shumë i bindu në qaj do e mbolante ato. Zdi, mi, mi është shpetu? Mi në shpetu, se e shtyshin, abde shty u ma në i ky, veç u sjellë të pikrisht në bicat shkrem. Mi në mbulu? Mi në mbulu. Edhe kalojmë pa pa aty, kalojmë me një dhonë, shpija vjetër, kalojmë me një dhonë tjetër, pa derë, pa kërgjatë, i kësha materiale që i na jepë të, të mqeku kishim literaturë, kishim libe, kishim ozime, kishim gazeta, lantarë i lirisë, bashkimi, kishim gjitha gazeta që ishin ilegalat. Ha? Me një gajbë mulla, një herë ke babë smitu, po ma gjoj një armë atë. Të fa kalibre? Në ka qenë italien, e Berete shkurt. Revole? Revole. Po edhe një kofet, si kofë e bunarit me plotë fëshek. Ta shqit e marin ata në gjerën edhe ishte një sërbë shumë i gjata dhe u këzu shumë ku muna jo. Ishte në kontrol një agent që nga mërë të mpyti atëherë, ose thjesht që qujmë la populion ju të bashkë, ishte Jakub Lonqari, ishte demunja, ata, ishin në rëthimë. Dhe thonë në arrestimin të ujë, në rëthimin e shtëpisë sujë. E drejton, po, e Jakub Lënçari, e drejton me... E drejton rëthimin? E drejton rëthimin. U të bashët si Jakub? Jakub Lënqari edhe Demuja rësojnë, e drejtojnë rësimin aty, branac. E drejtojnë arestimin tim dhe i sa dalë prej aty. Ta shqitë kur gjithë kjo armë, kur gjithë armeja, isha armeja, ish, ish fakt, nuk unë bulej ka jo, prapë kjo, komandanti i Qolopekit, avdi Buçoni, sa këtyni u ka dekë baba, sa si shpejt që tashë. Realisht ju, ju ka vdekë? Realisht ma... në kishë vdekë, po. Po, ky tha që revolja tha është babë stinaj. Ajë serbi tha, avdis vdisë për të pytë kush? Edhe mu më qeli rrugë, edhe, edhe në hetimet e matut jash me në pej, unë gjithmonë jam thirë se revolja është e babës. Dëmë thonë, uh, avdi buqani ju kanë dinu? Avdi buqani ka bo një argat, një argat që Nështë ta vetë s'kisha ditë më nëzirë për jasojnë. Ndërsa, uh, ju arrestun, fë, gjatë diskutimit që kom pasur me një familjarë tujë, flitet që gjatë arrestimit, nana ju ka pasur një debat me njëjnë për këtyre. Në fund, ku shkojmë po ushtë, ka që hyn, në hynë, në dhomë ku ka fletë nona me thmi matë bagën, e kontrollojnë orë kënë sajë dhe i gjojnë prapë disa të neqët pushkës. Të pushkes. thata, me që kishim edhe një pushkë. Prapë se prapë i merë a Jakub Lanqari pushke në dorë, ato të ne që në dorë dhe më këthejet më këzhojat, më këthejet më thot në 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 qësaj du të me qiti. Prapë kjo avdi boqani tha mërë këta i kanë do dhanë, edhe jau u prejnë vërë dhanëve me këtu. Edhe këthejet a e shikon tash, sak, të ashtë përsa këto, ku i këni tha dhatë, të i kemi lëshuën, nësë kishim dhanë, migja kishte. Me këput këtë Avdi Buçani, a është gjallë, sot dash nuk është gjallë, bën jep një kontribut të jashtë që unë shumë gjana të shpetoj gjatë e ti me vëmrena burgut në pej. Ve falën dëroj edhe nga e, të moment. Ju arrestun, ju dërguan në stacionin policor në pej. Cile ishte akte akuzat tani? Sëpse është burgosja e tretë nëse zgabaj. Burgosja e tretë është kjo? Në angarkojnë me njeni 136, 133, 114, 124. Që thonë? 136 ka qenë bashkim për vëpim të rri armisore, shkputin e teritorëve prej Jugoslavisë, bashkan në e teritori, shtetit jetë në Shqipri. 133 që ka qenë vëpim të rri armisore, 124 që ka qenë terror me 114 që se di cili, me këtë aktakuza jonë provojë të interpretojnë gjitha këtu. Mira shkurt, vazhdojnë tërturat mërëna. Përmendet një qarkore. Të që kjo qarkore në këtë akuzë në grupin të uaj? Vjen një qarkore në, në grupin tonë për e, atentat ndaj Radez Vicere që ka qenë kryetari komunës të pesë në atë kohë edhe vrasin e një farë beqe hotit duke që, duke që ka qenë kryetari komitetit 5, vjen qarkoria në grupin ton. Edhe ajo aj qarkore në zinët në grup tonin, edhe me që unë zhu arma të unë atje në vranoc, këta provonin gjithmonë që unë të jam ajë që kam atentatorin dhe aja të në dy vrasme. Me gjithë diçka kështë e po s'kishë i marrë deri të vendimi për, me, për ekzekutim. Këta nga tërturohëshën barbarisht. Tërturat e para i fillon Jakub Lonçari, i fillon Demuja, Mehmet Aski, Gjeladin Beqeri, Mehmet Ljoci, Qazim Azdrekaj, ishin diku 7 të të bashkë që nga të rëtërojshin për shqiptarë. Shqiptarë të gjithë që ju të rëtërojshin. Shqiptarë. Një natë, para se më në marë, vjen një avokat që kishtë angazhu familja ime. A i quaj i bishoti. Të shqit, ne të rëtërat edhe jetimet gjithmoni në mani në për qëli vetë ma. Unë kam qërë në numër nëmër në onë. I bish, hoti quaj avokat. Edhe me një ditë, më thrasin, marin prej që li e më qojnë me një zyre krejt tjetër që s'kisha qenë korë. E shoni një zëtë një, pur, i pashëm, hini, ma dha dorën, ma qiti dorën, mi kohë këtha, unë e jam avokatu jëtë i bishoti. Në ka angazhu Baca Mehmet, familja jote. Mehmet ishte vlave e me madhe. Tha, me Mehmetin kërsh në qarshit gatë të i pi qaj, dhe i stash, i thash Baca Mehmet, po shkoj për marrë një monin, po të abij, pijim qaj së të në qarëshi, falë me të, rrë me të, atër do të më këthuj një monin pra më qëli. Isha gjithë kohën të rëturë, mas të rëturë, kërë një eva thash që ka bëtë, thash ku shokë. Para se, mu më të thonë drejtën më qarmatosi. U likështova shumë. Më ndova se shumë e vërtetë i shamsu të tërturë, tërturë, ku e ardhë këtë ashtë që më thotë Baca Mehmet, me më me qunë qashit gatë me pi qaj, i pa të thonë ati gardianit me shku me marrë di shka, me na pru me pi, hera parë që kom pranu me pi, aty pi e kom pi, i kom thonë ju pi. Në atë kohë me pi, vjen gardiani, pa të rokit në derë me hi mama. Ky më thotë mu, i bish i thotë, tani ke me dalë në gjëgjë, akuza e jote e shokëve tu është bashë të regon qka nuk kini të regu në këtë akuzë. Qka s'kini full që ti ndërtoj shtyllat, në gjithë që mos më zënë gjikatë si mu më më thonë kështu, bile të di ka hmi u ikë këtë marë në pytje ty dhe mu bashkë. Desha mi të regu krejtë. Se mu do këtë është petitarja. Por? Në ato momente hynë gardiani me atë pje edhe pashë uniformen. Kure pashë uniformen, u stepa mund dalë në fytë. Se di, përshka këtu një folë, mështu ke di, u preva. Ky e po që së përdu më folë. E shau menon gardianin. Menon e shau gardianin. Kër e shau menon, atër e dita që së është avokat. Atër e dita që është të tus. Kështu ka qenë, edhe nuk e marë pijen më. Nuk pat bisedë më me zveti. U ka thonë merre qonë në birotë edhe ndërpritit aty. At nat, edhe të nesit prama, duhet ju kishë bo një loj e njët, një të një grup të anin, që dulë gjithë shka gati në dritë. Edhe në marrin pytje. Ja me sigur... Duke lujtë rolin avokatit. Duke lujtë rolin avokatit. Se dhejnë ato momente nuk dishin asë gjanë. Ju kishin një uh, uh ju ju akuzonin përveç tjera për një përgjaditit të atentatit ndaj, ndaj, uh, ndaj rade zvejtër zvecer dhe beqërhotit. Kë bishotit s'ka lidhet me këtë mbjemer? Masa ne i marim verë se i bishotit kështë e vla beqiri. Dhe e rrdi talun të, të rolin e avokatit? Gj, gj, e kështë e marë gjoja familja, edhe sigurisht kështë pas ndohë, ashtu ishte shumë rasi, familja e merë i bishotin. Po asë i herë për e ditë a, dit, a këtë akuzën familja, asë unë se akuzohen për këta, po këtë e ditë mirë se ku kemi, ku kemi shku na me akuzë. Ky, avokat. Mi ndalën pak, mi përmanët disa të, të pjesë e shërbimit të sekretë në policia tje që ju kanë hëtu, ju kanë marë në në dikun, ju thoni dikun që ju kanë majtë gjashmuj ditë në hëtime. Tu desha dalë. Po. Do me thonë, 5 muaj e gati 6 muaj kemi qendruar gjithë. E e fundit ka qenë loja me avokat. Diku na ik një avokat, dikush është një të akuzum, nuk, nuk mund ta dim askush. Mund mos e di as ai vet që ka bën gabim till. Mos ishte hyrja e gardianit e ky e shava ato mund të prej mu, do e kësha bën lejtën lojone. Atë natë nga marrin në pytje. Shtat hetus, shtat u të bash atë nejt, atë natë ka të qajnë me një dhomë. Mu më marën në më qojnë, se para se me na qunë në dhomë, atë jemi na torturu ka të qajnë për të dyshi, na lagnin më ujë një herë, i herën për dhomë. Ujtë fëtoftë. Jo më gjitë i lagnë për pjetë, ku jo më gjitë, dhe muja nuk arraja të figurë mizore kur, as figurët e tyne, sot deshu. Më isha rritë me një familje konservative, me një familje katunarve, se s'kisha një kush të i thonë kuj një fjallë të keqe, më hëmë, më deshë para bura. Edhe më deshën atë natë më zartë, më qykë zorit. Dhe muja. Dhe muja. Nuk bëjë fjallë më për... për... Bile, thotë ti s'pas kërgojnë e hisë, për mjërëzu Jugoslavinë du mi pasë që kaqë. Dhe muja muja ku e përfundon ato, e poshë si i, i vinte era alkohol. Ma të mershme që ka qenë për mund që i nxerë një por brekët grave. Edhe mi gjujti, sun isha në gjuj i raumë, mi gjujti për para. Tha, deri që tash keshë në vranët, e ta lash në unën e lagët. E tash, Më fërë një shprejë po t'ja bëjë në unsë kështu, kështu t'ju. Kërë këmë një atas, nuk më dashët betu mu. Nuk më dashët me të mu. Kum shak, kum bërtit, kum... Me që ishë ish rrethi, nuk asë dritar, asë më shumë jafru asë dretarës më gjyjtë. Dretarë e ashtë Bedrosje, për së këmë dashët me të mu. Vedvrosje për të bërë. Vedvrosje, pa tjetërës, mund jetërës tjetërë është bë tërturat natë dherej rrethit më në Unë nuk e di qëka është bënë muve të gjithë kohën e mëjë mirë mandë që këmë shalë me në unë ata. Edhe këmë thonë, unë nuk du me të unë. Nuk du me të unë. Më më mbi në në qëli, një atmosfirë krejt tjetër, një shëronë, në nga bukë monë, një javë, nuk, dëshatë vdekin. Dëshatë thjeshtë vdekin. Masa nëj, masa të një tërtura, më um qojnë në pej, analizat se urinësha vetë gjak, e kujtoj mirë ka qenë një kushëri Akim Krasni laborant atje, bilimata e përshëndesë edhe nga kjo emision. Ajë mi merë, mi bënë analizat, bile, bile të dy gardian që më qunë atje, e largojnë, i largonë pej, pej laborit vetë, edhe më pyjtë, thotë, një mandë, thotë, si jetëm mirë Akim. E pa po që jëmë keqë edhe u, u likështu shumë. Tha shakim dhe e dalë. Ka që këmë dru fjallë në vetë. I ka orë shumë keqë. Edhe më këthejnë. Kër më këthejnë aty, së do shumë e tu. Nuk më interesën të sa vite burg marës, më interesën të asë gjame. Ju e kishim me ndjen vës veste... E kisha me ndjen të ajo keqë që e bo një ajzit një aty. Edhe tërturat si të gjoja bo. Edhe humba me gjithë shka. Erdhe edhe erdhëm në gjyqë. Dulëm në gjyqë. Në qitë në gjyqë. Beso, asë një hesë ka interesuë sasija bugut sa so vite do më japin. Vetë të më vdekja. Kur dalim në gjyqë, pëshoj i bëshotën. Flamur Kilmendi ka qenë prokuror, lecëzana këtë akuzën, andihën i fajtor, së cili për nevesë se me deklaru fajtor, u këmu qa më duke Kush? U këmu qaj, ka qenë i trupit gjykus, ledzoa të arta kuza dhe filloj me na marën pytje. Edhe të regonë i trupit gjykus për i bishotin. Se i bishoti është avokatimi. A të rejtho më në ti qalipti këtu. Po, këta zëtnin të rëturojnë mu dhere i këtu, se pasëm më dashë më të avravë lanë tonë, po t'i pse, Pse vjenë në mbrojt këtu? Edhe në fillën mirë, zdo e ta pranaja se avokat. Po ta mbyllën qeshtjen, qeshtja e të në tim vrasës ty në rasë, se nuk ku argumentua si herë. Dhe me më 136, alinea 2, 133 prapish alineja 2, edhe dënohëm unë dënohëm me një vitë, s'kënder krasni 5 vitë, Gjemlaci 5 vite, Skender Berisha 2 vite, Enver Krasnici 1 vit, Esa Qala 1 vit, një vit e gjysë, ju kërkoj falen e humbi dikun. Enver Ademaj, janë edhe 2 trafshit duka që nuk e di kush kanë qenë ata, ta e në shumë e ka një mujë burg. Ne e majmë burgun. Sa vjetë në bajtë e burg? Ne e aty fix një vit, e 2 ditë ose 3 ditë se për të lëshu nga burgu, më ka ra e shtunë në këtë sënë ditë, edhe nuk e më lëshu shtunën, shtunë, në m... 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 u dashtë të me më lëshu të prentën, logikisht si i bëshin ata, po më ma qunë të honë. Pse? Nuk e di, po mund të këtë ndohë edhe një prove fundit për në shkatru mirë. Drejtarët burgu të kemi pasë që qëresyke. Premten e mërë shqyqërësy ka në zyre ora një mdhejtë. Unë zakonisht ja u këqësha orët në përdojë. Orë. Kush ka qenë kë... Shqyqërësy ka ka qenë drejtoj i burgut, profesori i geografisë, vitin e dytë gjimnazë i imi. Profesor i ujë? Profesor imi. Dhe të farë ndodhë me të? A ishte drejtori i burgut në pejë. Mas fuat kërëzjet, blavit e krem kërëzjet. Edhe mërë tha, krasnitë tha, na vjen keqë, tha se gjukata, supreme e Kosovë, gjukata krajnore e Kosovës, atër ka qenë ekipi Kelmendi aty prokuror, tha ta ka vazhdu, ta ka ngritë burgu në 5 vjetë. Dhe ti ishi i gatshëm për të dalë? Unë ishi i gatshëm për të dalë qëtumën, këtë prentën, thot të ka ngritë. Në tonë drejten, ishë ramë. Profesori? Profesori i geografisë, profesori imi. Shqyqëresi ka. Vjen nuk e di si e kom kalu, atë natë këthe në anqeli, s'kam flajt kuptohet, asë një minutë, me siguri vjen kytë të shtunën, me provu e qëfar gjendje e jam. Edhe marim prej që të shtunën, dikun prapë dhe e të ora dhe më qojnë atje. Isha shumë i lodhën, shumë i mërzitu. Tha krasnit, tha të kërkoj falje, tha se hazir ljullit ja këndonë 5 vjet, ty vjetë, ty 2 vjetë e gjysë. Më shumë sështë në, në regullë po u lepë të suga. Luftë psikologjike. Ishtë luftë psikologjike. Me gjithë si ju u liruat atë taj. U lirun për i burgu. A u no. gëzu familja, si e gjithë familjen? Kjo është ashtë histori vete, histori që mu ka përcjellë gjithmonë mu dhe këtu që jam para të e, do të më përcjellë dhe dhe në varë. Kur kam hynë a barë, gjyshin e kam gjetë në kretë të borit, të i këqyrë ku shpojhin jo më frue, më pa po që jo mund, jo më përqafu me ta dhe ranë gjoj. Të shi tu përqafu me gjyshin del nana. Kure pash nanën, e lash gjyshin gjoj, më shku të nana me përqafu, nuk më përqafaj, më shtyni. Nana. Nana. Tha të qovë gjinë i haram së të komonë. Mi ki lënë tha e ti pa bukë. Nuk e di si këm përjetue, nuk e di si këm kalu, i kërkua falje. Sa shë kam bu, po me një qëllëm tjetër. Sigurisht se nona e dëmë fëmin e vetë, po nuk ishe nivellit intelektual që të dinte pëse e mi burgosë. Masa nëjnaj edhe rëthonë atë aty, gjithmonë të i thonë se une pas këmë prejshë vëtë në zdimë bashkimin, se të qenë këna uh, kunder anti-shqiptarë, ridentistë, këto gjona dhe mushet në anë. Oshë bua kësho matë natë, i kumë po vlaznit, thmit ishin një vlajsh maj masunit, atjetë nuk ishin pas me hunga atë natë. Kumë të zimë si që duket i kishë kish tjerë i bishoti, si avokat që këta, gjdo gjatë që kanë pasë e kanë shitë, për më nëzirë mu për i burgut. Po shikoje se që më ka bu i bishotin në burg, duke e rolin e tukësi. U mërzita shumë, nëse thot dikush unë do thonë vërtetën i kumra për shmonit, se e gjitha shumë keqë. Atë natë jëmë dalë, edhe ku marë dardha të migja. Ju ku më pru thmive, nuk hajnë dardha. Nona nuk fletë me mu. Ishe të tori, drithi i vjetërish ishe hargju, shkoj nora me nëzirë drithëri e që rrojë kolomosin, dhe e këm shkoklu, e këm prun, e këm qitë të thesë, me qunë mullin, kem pas mullin e në katon, e në shpinë më kanë zedë rriti, ka rrojë kërë, e më shku mullin, dhe ato mas të tjerit. Kërë këm qitë aty aty sërë, dhe mirë, se u frigun nga une, se nuk kontaktojshë një azit me njëra. Tha, e muna të drithë, e shtini dorën, E tha, këj nuk bluët, sa, sa është i, i lagë, të dhe i... Nuk bluët, se si ishë nëzhe. Nuk mora milë, e këtheva prapë misën, shkova të nona, thash nuk nuk ka milë. Zia, o thash. E ka mora ka zia ta, ja u ka dhëndë të mive, si kanë plejta ta, mora një vendim të atë vendimin e ekstrem të funit, të arë s'ka me të jetë për mu ma. Marë konopin, më shku më varë në konopë. është ajo ai ka qenë në mes të as aty ora të rrai kemi thonë edhe shkoi drejt në ran konop. E di se tu afru mund të kemë djerë, za nuk di, as vetë zdi që ka ndohë, krejtë asaj, i një dy durë mishë po atëllatë miatë, edhe më nëgjetë dy durë të forta për mrapë dhe më nëllë. ku e ka shkonë, thash, kur konë. Qa ki i tha të konë apë në setullë, më me më shefë. Pra he mi, bra, i fshatë. Tha bje, tha, ma, tha. Ma. Tash, s'ka në thrinja, boko burë, ku kojnë më shku mu. Tha, unë gjështu. Gjaku jëtë që ki derë, tha në pra to që li. Djerë sa babës edhe gjyshit tonë, ku është a s'ka me të lonë më hupë. Nuk kom të ka posin kryje, pa është vorët e dy babës e të gjyshit më hupë. Edhe më nëllë. Jëmë këthy të shpijalë, Kërë jëmë këthi të shpia, ishe mëndime, ishe kretë një tjetër. Sa kam dalë edhe herë për dhe, këmë gjithë një thesë të dhera. Thesë. Asi herë se ka pranua i burë që ka pru atë thesë Po hajë duhet të këtë pru. Dhe më thonë, uh, një farë, Ju një farë formë, po ju i denum fëmijet pa buk dhe keni qenë të leqitun për i fshatit. Këtu të një, këtu fillon burgosja që ajo nuk ka kalu kërë, ajo burgosja, ajo izolimi që në ka bo fshatit, izolimi që në ka bo prej ashtu 2-3 familje. Sa herë që kemi qelë dherën e oborit, kur ka nërë festat fetare e Bajrami, asë fëmija një vjeqë, dy vjeqë nuk kanë nguzur më orë me him e bo Bajrami. A qëkeqë kemi qenë. A qëkeqë kemi qenë atë fshatë që nuk e ka qelë kush derë. Njerëzit e kanë rujtë fshatën, mos po e në dyti unë me para ola. Ta e dinë. Ka qenë vërtet, për ju, që ka shok tonë që s'kanë mujtë me përbaluaj në rangë kona. Këtu, dhe shta kam gabim, këtu në ka populli barës kësa e gjeneratë. Në, në ka leonë mshirë, dhe në ka izolua. Së pëthamë, është bërë burgu i dytë, ka qenë këtë burgu ka qenë shumë majranë as të afërmit nga baba, as të afërmit nga nona, as i herë së kanë qelë dhe. As nga baba, as nga nona? As nga baba, as nga nona. Kemi qenë shumë keqë. Kur ka vdek babë gjyshi, vdesë një vjetë mas dalës burgut. Tonat burë që sot kush është i moshtë teme për pjetë e ka njoftë i vjen koha me hin dhe me 3, 4 vet, 5 vet njerëz, se nuk vjen kush në vërrejmë tonin. I vetëmi më hilë tha që i profesori Gjusë Shqipe, që e falenderoj, respektoj, përjetësisht që vjen me klasë të vetë, shkelzeni ka qenë i vla, i 6-ti, ka qenë kujdestar i klasë tina. Po vlasim për profesorin e gjithë Shqipën nga Glogjani? Nga Glogjani, më hilë thaci. Shkelzeni ishë vlajimi i vogli, parat voglit, edhe kur vë bojmë vërrimin a je blenë me parat veta një kunor, i menë nëzansat e klasë Shkelzenit e vjenë vërrim. Uh, zote Krashni që më lejo, uh, jemi farë në fund uh, të emisionit, uh, e di që kemi për të biseduar mjaft, për vërptarin të gjatë luftës fundit, për kontributin të që jepni dhe jetoni nësë uh, të në, në Zvicër, dhe keni bashkëpunu me shumë bashkëadhetar. Një mesaj për gjitha ta bashkëadhetar qoftë uh, uh, ku jetoni ju apo anë kanë të botës për fund? Një mesaj nga ona ime është e gjithë shokëve të mihë, ose së është politik, burgosëmit që kemi punuë pasi i kjesë këtu, dhe i sa ka përfundu lufta, i lusë për i këtu i të në qelë, gjdo shok i imi, bashkëpunëtur imi që e tonë, jashtë të hekë dorë nga të ordonat e veteranit luftës. Kam, kemi shumë informacionës e një piesë e mirë e shokve tonë që e tojnë për jashtë, i marrin rogat e veteranit luftës këtu. Ju bëj apel, mos se përbini atë faqet zezë. Moni se kemi dherët gjak shumë e djerës e sakrificë për kitë vend, me që jem shemulli mas lidhës për zenit të generata të dhe të, të, të njëtës, që jemi burgos, tani të mos në ndohë kjo, se një ditë dë doli me faqet zezë, se ne kemi gjendin ekonomike mirë. Ju bëj apel edhe njëherë të arrujmë këtë qëtet, se dhamë shumë për to. Mos të rëpnohëm me me këtë me këtë faqet zezë që jemi të bua. Zotë Krasi ju falem dirit që ishë pjesë e misionit dhe mështë. Falem edhe juve, ndoshta ishin ishën emocionit të kërkoj falje, po e natërshme. Falem dirit. Të ndëruar miqë. Ishim në studio me aktivisin, ishte burgosun politik, një mën krasnikin, të mbjetur në dhunës dhe terrorit rorit të vitëp të dhjetë, në dhjetë. Dhe gjuam dhe pam një dëshmi faktike, shenë kjo e kujteses, kundër hareses. Drejtë është në radhës, miru të kofshim. emision është prodhem i Gazetës Dem. kompleksi Amina do tjetë shtëpia që gjithmonë e keni dashur. Kompleksi do tjetë atraktiv. Aty do të ngritë ndërtesa 5 kache, me vetëm 3 banesa në një katë. Fëmijët do të mund t'i dërgoni në qerdhen moderne brenda kompleksit. Me veturën nuk do të keni më problem. Amina ka garantuar nga një parking për se cilën banes. As me gjëratuaja, pasi do të mund t'i vendosni në depon që ju takon sa po të bleni banesën. Ariani Company. Nëse ju jeni të kënachur, ne jemi të sukses